Gjithë nga Elbasani? Rëdhë finë. Dore, jodin. Dhe në po përmën. Edhe unë dore, ujtë. Qa pache, pache koke? Pa. Problemi kërësor që gjeni, që gjeni me të përdiqme në qashtë, si prinder, si kërën familjar. Po të gjitha duan leket për ditë. Ekonomia. Ekonomia. A shumë bërë. Bënë zemë të ju shpijtë, zdi që të japë shkële majë për tamë. Jam 5 veta shpijtë, kemi presit majë në robër, që të blenë diçka për shpijtë. Që të blenë diçka për këtë majë. Po dhe në drisës. Êshtë luftë për mjetës. 30 vjetë puni, 130.000 lekë pension jemë. Sa? 130.000 lekë. Dëtëro është puna është të shikëshu. Mosh. Sa vjeqe? 68. Gjendje të peshkosh, kudo? Ne me punë nuk për e dalim. Absolutisht, imagino ata që jam pa punë. Ajë pa punë. Ajë vetëm taksa, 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 taksa. Ne me taksa ujë, drejta. Na pëtiqe dhe. Pa dhe tuneli në rrugën se kena po keqë për shemë, dhe vejo. E që e të pasokë. Asi gjës është ajo me punën që do bëjt, po të kesh dëshirë e dashuri për vendin e për njerëzit, asë gjës të dalon me punën. Miru pafshim, faleminderit. Miru takofshim.